alibia se fajin e ka sistemi, fatkesisht mund të kthehet në një shtojtë të propagandës Ramës, si pas cilës jemi gjithë njësoj, si pas cilës fajin e ka çdo kush përveç ati për kandidimin e personave me rekorde kriminale, sepse nuk ka shqiptar që midis Bundestagu dhe Edi Ramës zgjedhë të fundit. E shkruetur e zez mbi të bardh, vendi është një krizë të thellë politike, që nxori në pa tërmeti 26 nëntorit, e nxori mbretin Lakuriq, e nxori shtetin pa emergjenca civile, tregoi se edhe një shtet i ri si Kosova kishte 10 herë më shumë kapacitete për të ardhur ndihmë njerëzve në nevojë, dhe tregon sot kur i ka braktisur me mijëra familje në pikë të hallit. Liria ka një çmim të lartë ndërkombëtarisht. Ne un jam krenar që si ministër i jashtëm kam rrështuar Shqipërinë krah për krah Shtetet e Bashkuara të Amerikës në NATO dhe besoj fort se kjo aleancë vlerash është mbi të gjitha një aleancë e lirisë, e dinjitetit njerëzor.